Policia e Kosovës ka raportuar për një tjetër provokim këtë herë nga xhandarmeria e Serbisë. Rreth orës 18:20 një ditë më parë, pranë stacionit policor kufitar në Merdar, është pikasur një makinë me targa serbe, e cila dyshohej të jetë në pronësi të xhandarmerisë serbe. Sipas policisë, brenda kësaj veture gjendeshin 4 pjesëtarë të xhandarmerisë serbe, të cilët qëndruan për rreth 10 minuta pranë hyrjes së objektit. Pasi qëndruan në këtë zonë, pjesëtarët e xhandarmerisë serbe u larguan duke shkelur vijën ndarëse kufitare. Një veprim që përbën shkeljet marrëveshjes për menaxhimin e integruar të kufirit, njofton policia. Policia e Kosovës kërkon nga autoritetet ndërkombëtare që të ndërhyjnë dhe të ndërmarrin masa të nevojshme për të ruajtur stabilitetin dhe për të siguruar respektimin e marrëveshjeve që lidhen me menaxhimin e integruar të kufirit dhe sigurinë. Një ditë më parë në samitin e Berlinit në Gjermani, kancelari Olaf Scholz apeloi Kosovën dhe Serbinë të ulen në tryezën e dialogut për të avancuar në arritjen e marrëveshjes finale mes tyre. Dialogu me ndërmjetësimin e Bashkimit Evropian, tha ai, është e vetmja rrugë për Kosovën dhe Serbinë në qasjen e tyre drejt integrimit në Bashkimin Evropian. Gjatë ditëve të fundit, Prishtina dhe Beogradi janë përplasur për provokime të këtij fundit në territorin e Kosovës, çka ka sjell ditë pas dite edhe reagimin e kryeministrit Albin Kurti, por edhe nga pala serbe atë të presidentit Aleksandar Vučić.